Rama ka qenë njeriu që ka qenë refraktari dhe anti-dialog gjithmonë. Shajse në këtë shtëpi unë jam bërë tapet qitje. Unë nuk mendoj që është më çështja se çfarë thotë Zoti Rama, sot është çështja si të nxjerrim vendin nga kriza dhe për këtë mendoj që të gjithë duhet mendojmë bashkarisht. E kush e di po të bisedoj, bën dhe ajt vetëm. Po shumë më le të vije kësaj lia Partisë Demokratike, por ai në emër të Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës ka pesë kushtet. Ti kërkon ca gjëra që të kthej përgjigje një herë për to, pastaj ecë flasë këtu, takohemi se ka ç'probleme me takimin me Zotin Rama. Në 7 jam i zënë. Takohemi në 8 e gjysë. Zoti Rama kshu është humoristi. Po qesh, ha? I devotshëm, sidomos tani dhe kohët e fundit që kemi ngelë të pa humorist. Ama mos jemi në shtëpi, ju haroni të qeshni fare.